Në zënë si që zjedhin arsimin profesional do të kënë tashme një ditare të re ku të kryen praktikat mësimore, si brenda ashtu edhe jashtë vendit. Kjo do të bëhet e mundur falë marveshjes e në shkruar me zdhomës të tregtis dhe si përmarjes, Ministrisë e Mirqenje Sociale dhe Unionit të Dhomave të Tregtis. Për drejtuesin e dhomës të tregtis dhe si përmarjes, Nikoliniaga, ky hap është i rëndësishëm, pasi do të sjellë më shumë mundësi për staf të kualifikuar. Shumë rëndësishme që ne të kemi stafe të kualifikuara për si përmarjen private, dhe nga na tjetër shumë rëndësishme që kjo rini, që sot përfaqësohet nga Ministria e Mirqenjes Sociale dhe Rinis, të jetë e okupuar në këtë punë dhe të japi rendimentin e saj dhe vlerën e saj për ekonominë e vendit. Ndërsa për Ministrin e Mirqenjes Sociale Blendi Klosi, kjo marrëveshje përkthehet në një shtysë që u jepet nxënësve për të ndjekur drejtimin profesional. Këtë mundësinë që së bashku me mësuesit e këtyre shkollave dhe drejtuesit të ndërmarrë, ne të kemë mundësi që të krijojmë kurrikulat përbashkët, të kemë mundësi që të krijojmë praktika punët përbashkët, dhe të kemë mundësinë që të sigurojmë një punësim të qëndrueshëm të nxënësve të arsimit profesional. Marrëveshja konsiston në krijimin e lehtësirave për gjithë studentët e arsimit profesional dhe në krijimin e kushteve për larmishmëri të vendeve ku do zgjedhin të ushtrojnë praktikat mësimore.